Nga gjysetë 404 lënë të paraqitura për dëm shpërblim lidhur me dëmet në bujqësi gjatë vërshimeve të vitit të kaluar, vetëm 38 lënët janë me probleme teknike, gjithësisht nuk kanë marrë mjetet akoma. Kështu bëjnë të ditur nga njësia rajonale e Ministrisë së Bujqësisë në Tetov, pra nga theksojnë se gjysetë për dëmet gjatë vitit të kaluar në bujqësi janë lëshuar rreth 600.000 euro. Përse i përket dëmeve në bujqësi për vitin e kaluar 2015, dëmet në bujqësi thuaj se janë 80% paguara. Ka ngelë edhe disa persona të cilët kanë pas probleme teknike, mos thomi nga ato probleme që nuk janë të zgjidhura, këto janë të zgjidhura. Mbas informacioneve që kemi, edhe këto janë rregulluar, edhe presin përfundimtarët nga Agjencioni për Prokuraj dhe Financim bëhet pagesa. Nga këto personat të cilët janë papaguar, ka nga ato që kanë probleme me transakcionet, ka probleme teknike në numrin e parcelave, ka persona me kafsh të cilët edhe me maqineri për shembull bujqësore, që nuk është bërë vlerësimi akoma, kurse në bazë dhënave që thot agjencioni, që ka, se agjencioni bën pagesën përfundimtare, edhe ato kanë ardhë si vlerësime dhe pritet pagesa përfundimtare. Në ndërkohë gjatë vërshimeve dhe përmbytjeve të këtij viti, gjithësisht më 6 gusht në rajonin e Tetovës dhe më gjerë nuk janë shkaktuar shumë dëme. Gjithsejt janë paraqitur 62 qytetarë që kanë kërkuar dëm shpërblim për kulturat bujqësore. Deri sot kemi të afërsisht 62 persona që kanë bërë kërkesë për dëme shkaktuara në bujqësi. Nga këto kemi kalu 50% verifikimit, kanë ngelë edhe 50%, po deri tash që kemi bërë verifikimin, nuk janë aq dëme, mbas dëmeve të komisioneve që vinë nga tereni, nuk janë dëme të mëdhaja që ishin si në vitin e kaluar, janë dëme më të vogla nga era, nga shiu, se jo nga disa nga vërshimi që patëm vitin e kaluar, nuk janë të atij lloji. Ndryshe, si pas kësaj ministrije, problemet më ata që nuk kanë marrë mjetet kanë të bëjnë me numrat e parcelave, transakcioneve të blokuara dhe probleme teknike, të cilët pritet që të tejkalohen.